veprat këqija. Unë e di që shumë njerëz në lohen në Ramazan. Edhe është gjë e madhe në fakt. Gjë e mirë është. Por edhe pak mos Ramazanit ndalosh. Shejtani s'kam lexuar kërkon që është i fortë. Kudo që kam lexuar për hadithe, një shok i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka qenë të emet. E kapi për fëti. Me lëshoj dhe nuk të lëshoj dhe. Si disa shokët pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur ato ishin drejt duke hec, ai hikte në krau tjetër. Po pse ndodh kjo? Kjo ndodh se ja ke liru shtekun o vëllezër, besimtar dhe ju besimtara, ja keni liru shtekun me veprat e këqija. E na e sa ti shofi, i ba me gisht, ky është i imi, ky është i imi, ky është i imi, ky është i imi. Pse ja ti? Ti si e farafis më dhe?